Pa tjetër që këto kryohen, sepse ne mendojmë vetëm për qasin. Sot, ne deritur një bërë kaq egoist, sa çdo gjë duam si pas dëshirës sonë, edhe kush, pa, kush ka para, sepse kush ka para e bën të, kjo është një industri shumë e madhe. Që është egoizmi. Po, pa tjetër që është egoizmi, sepse ke alternativa, ti mund të birësosh një fëmi, i cili ka lindur në kushte naturale, që është i braktisur, që rritet në këto shoqatat e tjera tjera. Qartë. Dhe pse duhet të gjesh të lloj alternative, të biesh kaq larg, të shpenzosh kaq shumë, thjesht sepse ke egon tënde, sepse nuk ka raste vetëm që është veza e nënës ose e elementi gjenetik i babait, po merren nga donator të ndryshëm që ti mendon se janë njerëz me famë, njerëz të pashëm dhe krijon këto kombinime si çdo veti, në artën gjenetike dhe krijon atë fëmijë si çdo ti të ba, të kaltër, me sy të kaltra, me kështu. E kuptoj, pra që ti thua, prandaj duhet rregullimi ligjor. Po pra, se çdo metodik, çdo teknologji, po nuk u kufizua dhe po nuk u bën për cakë. Ajo bën një përbindesh pas saj, ajo ka një mos. Çdo gjë mund të abuzohet. Po, dhe kjo po abuzohet, qëndron e drejta për të zgjedhur materialin genetik? Doktoresha, pra siç po thotë, si donator. Mirë, po si donator. Në Shqipëri lejohet donacioni i qelizave njerëzore, qofti vezëve, qofti spermës, por nuk ka, nuk ke mundësi që të zgjedhësh dhe nuk mund të dish identitetin. Në ligjin shqiptar nuk është. Po në varësi të tipareve mund të përzgjedhësh, pra ti ke një informacion të tipareve të materialit gjenetik që do marrësh, karakteri mesdhetar apo biond, kaq po jo që të ketë mundësi. Vetëm kaq mund të përzgjedhet.